O gjë, ma, një pyetje. E kam një shok në mesin tonë, gjë, ma, e emër pa përmend. E ka që vesves, o gjë. Pa emra, xhemat, në parin saf, i fundit ka në gjatë, ha? E ka problem, o gjë, namaz sabah. Se, se ndole për me marrë abdes. E ba m'doket si me nahije për mas, o gjë. S'den xhami, dhe namaz Une, une, jam i gatshëm nesër namaz sabahit të shkoj te shpia, par me, me atë bashkë abdes. Apo ti si shok i mirë, shko merr bashkë abdes ma. Ky tullë. A ti tu. Po. So, shkon si shok i mirë, e bind që s'është e vërteta. Ama ai duhet me thonë eudhu billahi mine shejtani raxhim, kur çohet pi gjumit. Me thonë Bismillah tevekkeltu ala Allah, Bismillah, u mbështeta në Allah. Njeri që thotë në emër të Allahut, u mbështeta në Allah, vallahi, billahi. Ket krijesat që janë n'tokë në qiell, mu çu n'kom, mi bo diçka s'e ni bëjnë kurgjë. Veç çka të thotë, Bismillah, u mbështeta në Allah. Ket e xhinet e dunjos mu mbledh te xhomi shpisë ti kështu me këshir, kurgjo s'e ni bëjnë. As s'e hinë mrena. Shansa nuk kanë. Veç ai duhet me thonë, Bismillah tevekkeltu ala Allah. Në të marrë abdes, unë i garantoj se kurgjo s'i ndodh. Në dale pi shpisë në të shkojnë xhami, kurgjo nuk i ndodh. Si ti ndodhe në të verën i sabek në të më thotë, tu o gjo, në kjerajnë. Kallxoj ati, që është këtu e s'ja kallxon ti emrin. Allah shpërbleftë.